Luiz Ejlli bën përshëndetje speciale për mikun e tij më të ngushtë, I cili ndodhet jashtë, dhe konkretisht në Angli. Me sa duket ky mik ka shumë rëndësi për Luiz Ejllin, përderisa po I jep një përshëndetje kaq të veçantë dhe që nuk kishte ndodhur asnjëherë që Luiz Ejlli të bënte këtë veprim për ndonjë tjetër. As edhe për shokët e tij të fëmijërisë, siç ishin Joni dhe Mario, apo edhe për Meridianin. Me sa duket Luizi ka ditur të zgjedh se cilë shok dëshiron vërtet të ketë në krah të tij, dhe me sa duket një prej tyre qenë edhe emigranti I cili jeton në Angli. Le të ndjekim videon se çfarë thot Luizi në lidhje me këtë gjë.